Këto ditë janë nga ato ditë që s'keni nevojë me e pa motin, do me thonë, thjesht delni në balkon edhe e kuptoni vetë. Dhe me qenë se pjesa ma madhe janë nëpër shtëpia, thash po ja japun lajmin e shumë pritur. Familja e edhe ashtu edhe me një antar tjetër, nuk është djalë, po prep vajzë. Dhe e kanë emrin Elsa. Sa madhe është. Ky është momenti që unë jam tu menu sinqerisht që unë do flej në balkon tash se s'kam ku e ve. E, ma jetë. Këto ditë janë nga ato ditë që s'keni nevojë me e pa motin, do me thonë, thjesht delni në balkon edhe e kuptoni vetë. Dhe me qenë se pjesa ma madhe janë nëpër shtëpia, thash po ja japun lajmin e shumë pritur. Familja e edhe ashtu edhe me një antar tjetër, nuk është djalë, po prep vajzë. Dhe e kanë emrin Elsa. Sa madhe është. Ky është momenti që unë jam tu menu sinqerisht që unë do flej në balkon tash se s'kam ku e ve. E, ma jetë. Këto ditë janë nga ato ditë që s'keni nevojë me e pa motin, do me thonë, thjesht delni në balkon edhe e kuptoni vetë. Dhe me qenë se pjesa ma madhe janë nëpër shtëpia, thash po ja japun lajmin e shumë pritur. Familja e edhe ashtu edhe me një antar tjetër, nuk është djalë, po prep vajzë. Dhe e kanë emrin Elsa. Sa madhe është. Ky është momenti që unë jam tu menu sinqerisht që unë do flej në balkon tash se s'kam ku e ve.